Përshëndetje miq, do doja të flisja shkurtimisht për gabimin që bëjnë shumë njerëz, po themi për sa i përket thashëthemeve dhe dëmit që i sjellin shëndetit dhe jetës tyre. Thashëthemet ose përgojimi, nuk e di, përgojimi ndoshta është një nivel më i lartë, pasi arrin deri te shpifja e tjerë. Por për sa i përket thashëthemeve, kam studiuar goxha për të kuptuar se nga vjen, po themi, kjo dëshirë që kanë njerëzit për të bërë thashëtheme. Dhe të gjithë, po themi, studiuesit ose shkencëtarët bin dakord, shumica të paktën atyre që kam lexuar, është ajo që thonë se thashëthemet e kanë burimin tek, po themi, vetë pëlqimi, ose nuk e di çfarë mund të them, që kanë për veten. Ose për ta thënë më thjesht, kur një person, po themi, përgojon ose bën thashëtheme duke folur për tjerët, ka tendencën që ai të mburri, po themi, veten e tij. Që do thotë se duke sharë të tjetrin, ai nënkupton se ai është në rregull, pra dikush tjetër nuk është mirë, që nënkupton që ai është mirë. Prandaj këtu është ajo pjesa që pse njerëzit i pëlqejnë aq shumë, po themi, thashëthemet. Por duhet kuptojmë që jo të gjithë njerëzit, por po themi njerëzit jo të zgjuar, njerëzit, mund të themi edhe njerëzit ignorant, sepse ku ka më shumë ignorancë, ka më shumë thashëtheme. Pasi siç e dim, njerëzit e mëdhej nuk merren me thashëtheme, ato flasin për ide, për qëllime e gjëra shumë më të larta. Prandaj edhe keni vënë re, besoj, kafet janë plot, thojnë. Nuk besoj se shqiptarët janë aq shumë dashuruar mas kafe si pije, sa janë ndoshta ato shqiptarë, jo të gjithë, siç e thash, janë të dashuruar ndoshta më shumë mas thashëthemeve, dhe kafet i shërbejnë si diçka për të bërë më shumë thashëtheme. Prandaj ne i keni parë, po themi, kur mlidhen gratë që pinë kafe, ndoshta baza e tyre e bisedave janë thashëtheme, e njëjta gjë ndodh edhe nëpër lokale e tjerë. Pra ajo që do të thoja unë dhe mesazhi që kam për gjithë ju është që t'i shmangeni totalisht thashëthemeve. Mirë bësh, Lere, të gjëra të shëndetshme. Bravo, të merreni ndoshta me biseda të shëndetshme, të flasim pse jo për shëndetin, se si të ushqehemi, se si të jetojmë të shëndetshëm. Pra këto tema të bëhen, po themi, bisedat kryesore në tavolinat dhe bisedat tona. Tema që kanë lidhje me jetën tonë, me shëndetin tonë, me progresin tonë, me suksesin e tjerë. Po mbyll pra me këtë mesazhin e bukur që tha Lerej, dhe duke ju uruar një ditë të mbar dhe sa më të lumtur, së bashku miropafshim. Përshëndetje pak Lerej, meqense dole në kamera. Në një mesazh të fundit? Jeni shumë të mirë. Se dëgjuam. Jeni shumë të mirë. Mirë, ciao.